Ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksandër Arvizu deklaron se vizat amerikane për shqiptarët do të kenë një vlefshmëri prej 3 vjetësh dhe jo më një vit siç kanë qenë deri tani. Kjo u bë gjatë një interviste televizive. Vizat më popullore zgjatën në 3 vjet, u kursehen kohë dhe para njerëzve, tha ambasadori Arvizu, I cili shtoi se kemi një politikë të re që do të zbatohet për vizat. Shqiptarët që kualifikohen për marrjen e vizës së vizitorit duke nisur nga nesër do të kenë mundësinë ta kenë atë për 3 vjet, tha Arvizu. Arvizu deklaroi se ky është një hap I rëndësishëm dhe duhet të vlerësohet. Për sa I përket liberalizimit të plotë të vizave, ambasadori Arvizu tha se është ende herët dhe duhet shumë punë. Në këtë listë bëjmë pjesë një grup shumë I vogël vendesh. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të shkojmë pa viza shtetasit e vetëm 35 vendeve, tha ambasadori.